Sezoni par i shtëpisë së famshme It's My Home përfundoi duke bërë zhurmë të madhe. U diskutua për dhunë, fjalor banal e madje pati edhe ndalesë nga KPM në transmitim. Por se çka do të sjellë sezoni dytë, detajet dhe prapaskenat e këtij reality show i tregon më së miri organizatori i këtij formati, Valon Maloku. Teknikisht është gjithçka që ka qenë edhe në sezonin e parë, vizualisht kemi bo ndryshime në ngjyra dhe në design shpis. Kemi shtu pasqyre që duken koridore të ngushta pak ma gjana me japë që atë fëjmarin ma shlirë në për koridore. Ndërsa ka aspekti i banorve, jemi mundu me bo një përzgjedhje të njerëzve cilët nuk kanë qenë ma përpara në televizion dhe cilët përmes intervistave, nasa kemi mujtë me kuptu, njerëz të cilët bojnë debate ma shumë dhe cilët din me që debatin të në fund të dhe cilët nuk idhnohen mas debatit. Kjo është për shtypja parë që kemi pas për tyre, jemi mundu me i pas për gjitha regioneve. Janë 4 nga Shqipëria, për atyre janë edhe që jetojnë në shtetet e jashtme, po edhe këta që janë të Kosovës janë që jetojnë, dhe më thonë kemi prej Holandës, kemi prej që jetojnë Holandë, që jetojnë në Itali, kemi që jetojnë Kosovë, Shqipnisë thash. Kjo është, edhe çka është pak më ndryshe që janë njerëz më në moshë. Disa prej tyre, sepse kemi dashur mi përzi, dhe më thonë edhe strukturën e mosha, përveç dijet gjinia dhe karakteret të ndryshme. Pse zgjodhi ta marrë Novkën baba e jo vëllai i madh, Maloku tregoi arsyen interesante. Nuk e di pse duhet me qenë vëllai i madh. Ideja ka qenë që tjetë një reality show nuk është prej Big Brother ideja, është prej këtë reality show-ve që egzistojnë botë janë të ndryshme. E di më ta që reality show ka pa fund në këtë botën, jemi mundu me e bo një format ndryshe ku këtu banorët kanë të drejtë dhe ju japim drejtë dhe me dalë me bo vizita jashtë, kanë kontakte me njerëz jo për me marrë info, po kanë kontakte me botën e jashtme. Dhe të thëtë është shumë ndryshe se sa që shemurë e qemullë në Big Brother. Ndërsa ideja e këtë saj është që fitusit a vitën një shpi, ku të gjithë jenë si një familje aty banorët, është i zoti shpis, baba i shpis, i cili në fund njënit prej atyre banorëve vendos me alon pasonina, po me alon një shpi. Kjo ka qenë ideja e babës. E drejtori i televizionit First Channel u shpre qartë se a kanë synim që t'i bëjnë konkurencë reality show Big Brother Albania. Jo, s'dojmë i bu Big Brother konkurencë, ne i bujmë konkurencë vetë vetës, dhe të të gjdo emision të cilin e kemi njësë që gati 30 vitën s'kenë, gjithmonë mundohë me qenë konkurencë emisionit kalumë që kemi pasë. Kajherë ja qëllojmë, kajherë s'ja qëllojmë. Këtu na nuk mujmë i nalë, asë mujmë në nalë dikush me bo një emision, sepse se cili biznes edhe se cili televizion edhe ju përshamu si portal, nuk mujmë i nalë me bo emisionet të cilat ju mendoni që mujmë i arritë. Nuk ka të baja të me konkurencë, konkurenca ma ndej prej vlerave dhe ofrimin treg, konkurenca zhvillohet, sjell përparësi, sjell kualitetë, po nuk është bo me idenë me i bo konkurencë askujtë. Thjesht jemi të dashur me punuesit të tjerë. Që nga fillimi i It's My Home, fenomeni i talljes ndaj banorëve vetëm se rritej. Si e pritën dhe pse erdhi deri te ky fenomen sipas organizatorit të kësaj shtëpie? Prej se kanë filluar rrjetet sociale, njerëz prej shtëpisë mujnë me shkruaj çka dojnë. Edhe ky është fenomen që ndodh këtë botë, nuk është vetëm na. Tallën me kryeministrin, nëse i pengon kryeministrit atar, duhet me na pengu në ashtu edhe neve, po nuk na pengon sepse nuk ka ndonjë gjatë keqe që dikush tjetër edhe me të pa në rrugë mund me menu diçka, po këtu ka ardhë mundësia që vinë në shpreje komendet. Kur gjo nuk na pengon, nuk ka që talën, sepse si kur tishtë që vesh talën, atë raporti i talëve në raport me shikushmërinë do të kishtë me qenë këtë ndryshe. Nëse të shikojnë minimum 100.000 vetë në një video edhe i merë 100 komente talëse, apo 100 komente
falëndërusa apo kritika, çka do, nuk është një parametër ajo që të mat me çka bëhet edhe çka s'bëhet, po sikur sikur të kishin me qenë gjithçka keq, atëherë nuk e kishin kqyrë kërkush. Lojra dhe sfidat të ndryshme u jepën nën banorëve të kësaj shtëpie, por kush i jep idejat e këtyre lojrave, tregon hapur Maloku. Këtë ekipi, jemi të hapur na gjithmonë se diskutojmë shumë këtu, këtu jemi gjithë ekipi i First Channel është më thonë jemi si një familje, jetojmë, punojmë, bashkëveprojmë gjithë këtu dhe gjithmonë jemi të hapur edhe prej punëtorit ma përditshëm, ma thjesht që e ka një punë krejt tjetër, mundet më ardhë me japë një ide. Jemi një ekip ma ngushtë që të zhvillojmë ato ide dhe i qojmë ato tja. Po gjithmonë tu u konsultu me një tjetërin, qka është ma mirë, qka mundet me nasjel kja loj, e tja tja. Kritika të shumë të apati në sezonin e parë, si shkak i fjalorit banal të banoreve, por a do të janë më të kujdesshëm në këtë sezon të It's My Home? E kom thonë edhe në intervista tja që kujo banalitet s'ka pas ma shumë se sa në kuvendin e Kosovës. Kujo banalitet nuk ka ma shumë se sa në emisionet e tjera për shemull politike ku shka flitet. E dim që në sezonin e parë me porësi jenë bo sulme prej ditës 2-3 për me mundu me në nëllë. Gjitha to shka kanë qenë kunder ligjit dhuna fizika apo qka do pra to ndodhen gjithë kanë rrugë dhe kanë shqyqë që janë institucionet edhe ndërhyjnë, për nuk ka pas diçka të madhe, banale, që nuk përbohet edhe tash në gjitha emisionet tjera edhe në përdishmërinë tonë. Edhe pse mori kritika, shikueshmëri të madhe ka pasur sezoni i parë i këtij realiteti. E lidhur me këtë, drejtori Valem Maloku tregoi se sa kanë fituar nga ky format. Fitimi në sezonin e parë do të thotë i ka tek kalu shpenzimet edhe këto gjitha që kanë bërë gjatë sezonës, kemi dalë në plus. Gjithatarën atë në vinë për rrjeteve sociale, na si në televizion nuk punojmë shumë me sponsor, edhe kemi dashtë me bo vetë edhe mos me bo me sponsor sezonën e parë. Do të thotë nuk kemi dalë minus, po kuptohet gjitha ato investimet cilat jenë bo për shpinë, ato nuk jenë në plus, nuk jenë në zerë. Presim që gjatë sezonave tjera na presim që mrena 5 viteve, përveç fitimeve gjatë sezonave, me nxjerrë edhe shpenzimet cilat janë investu. Gjithmonë qëllimi i biznisit është me dalë në plus. Edhe kontrata për këtë sezon është prekur. Për nën banorët është sjellur një kontratë e re, për cilën detaje ka dhënë vetë Maloku. Po, pak ka ndryshim. Një ndryshim i vogël është që banorët duhen me japë përgjegjësi pak më shumë. Do të thotë se kemi pa gjatë, se çka mundet më na ndëmtu edhe neve si televizion, po edhe emisionin. Ka pak ndryshime, jënë të thotë që dalja ma nuk bëhet pa marveshje me produksionin, jo veç i teket po dalë, e ka një farë përgjegjësi nda emisionit, shtu që mbetet me zgjedh vetë, a dënë me u sankcionu për atë punë që dela, po kjo është. Njëtën anë kemi edhe na nuk mujme që i dikon veç pëse s'po na pëlqen, edhe na kemi obligim dhe tjera. E pse zgjodhi vajzën e vetë moderatorit të It's My Home? Sepse, kur kemi mendu se kush duhet ta modern, unë kom dosh me u tërhek, ndërko Ardisa veç është të kry shkollën e gazetaris, është në vitin e fundit, edhe Ardisa veç ka fillu me pas një përvoj si moderatore në televizion, është punë të cilën e donë edhe krynë, edhe ideja ishte që nëse ndërkohë krijojmë një moderatore se moderatorët tjetër, nëse dojmë me vazhdu me vitet e tona në këtë biznes, që ta kemi dikon të cilin, me cilin mujme e komuniku ma lirisht edhe mos t'jemi të mbarën për moderatorit. E dini që pak si të bojnë e amë ndikusht tjetër në kushtet e tjera, nuk dojmë me qenë pangi kushteve, shtu që nuk ka dokë që është ma let me pas. Ani pse disa gjëra janë ndryshuar, çmimi final për banorin fitues të It's My Home mbetet i njëjtë. Problemi është se janë kaluar në një banesë, diku 66-5, do të thonë për dy persona, me dhomë fjetjes, me dhomë ditës, me kuzhinë, banjohet gjithaçka i plotëson
një banes, një apartament për dy banorë.